pas vrasjes së 5 banorëve të Maqedonas para pak ditash në lagjet e Shkupit ku banonin viktimat, por edhe në fshatrat fqinj të banuara nga shqiptarët, gjendja paraqitet her pas here e tensionuar. Në këtë kuadër është vënëzjarë një objekti tregtar të një shqiptari në lagjen Radhishan. Autoritetet në Shkup thonë se nuk dëshirojnë të komentojnë mbi spekulimet e shumta të medias në lidhje me vrasjet. Ministria e Brendshme bën të ditur se autorët e krimit kanë përdorur një makinë të tipit Opel të futur në Maqedoni në mënyrë të paligjshme, ndërkohë që u bën thirrje qytetarëve që ta shprehin zemërimin përmes protestave paqësore dhe jo me akte të dhunshme. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Gjendja në lagje të Radishan, Butel të Shkupit dhe në fshatin Lubeten vazhdon tjetë e tensionuar si kundër dhe në juglindje të krye qytetit ku banor Maqedonas blokojnë rrugën që lidh fshatrat shqiptare të Karshiakës. Në Radishani është vënë zjarri një shitore, pronë një shqiptari. Shqiptarët në Butel dhe Radishan përbejnë një pakis të vogël dhe ata e ndjejnë veten të kërcnuar gjatë këtyre ditve nga grupe huliganësh Maqedonas, të cilët edhe pa filluar mirë hetimet rreth vrasjes së 5 Maqedonasve të enjtë në mbrëmje, kanë akuzuar shqiptarët si autor të këtij akti. Policia ka arritur të pengojë një konflikt të mundshëm midis rinjve Maqedonas dhe shqiptarë të lagjeve Butel dhe Radishan. Autoritetet kanë shtuar numrin e policisë në këtë pjesë të qytetit, ndërkohë që banorët shqiptar kërkojnë nga autoritetet e rendit që t'i mbrojnë nga sulmet eventuale. Në këtë kuadër janë shtuar dhe spekulimet e medias, sidomos të asaj serbe e cila thoshte se ekziston një dëshmitar dhe se një makine tipit Jeep që dyshohej të ishte përdorur gjatë aktit të vrasjes së Maqedonasve të jetë gjetur pranë pikëkalimit të Blacës në kufi me Kosovën. Por organet e rendit në Shkupi kanë hedhur poshtë spekulimet dhe kanë lënë të kuptohet se po bëjnë gjithçka për ndriçimin e rastit. Ndërkohë, Jelko Kacini i delegacionit Parlamentit Evropian për Evropën Juglindore ka reaguar nga Brukseli duke theksuar se rasti i vrasjes makabre duhet të ndriçohet sa më shpejt dhe drejtuesit shtetërorë politik të vendit të pengojnë përplasjet e mundshme ndërretnike. Autorët e vrasjes, siç thuhet në një komunikat të zotit Kacin, kanë emër dhe mbiemër dhe ata duhet patjetër të identifikohen. Zhvillimet e fundit ndërkohë kanë nxitur opozitën maqedonase të shtojë kritikat ndaj pushtetit, ndërsa partitë qeveritare të heshten. Lidhja socialdemokrate thot se sa më shumë që kalojnë ditët, aq më tepër zvoglojnë mundësitë për gjetjen e vrasësve dhe se shteti duhet të tregojë kapacitetin institucional për të nxjerrë sa më parë para drejtësisë autorët e krimit. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.